Kavaja u trondit mbrëmjen e kësaj të mërkure nga vrasja e dy personave. Viktimat janë Edmond Gosa nga Kavaja dhe Altin Regja nga Kuksi të dy nga 43 vjeç. Nga sa mësohet ka qenë Gosa që ka plagosur fillimisht me thik Regjan dhe më pas ky i fundit i është kundër përgjigjur me armë. Altin Regja, i cili ka ndryshuar emrin në Sali Regja, ka qenë me një fëmijë përdore në momentin e konfliktit. Gjithashtu edhe Edmond Gosa ka ndryshuar emrin në Armand Gosa, teksa fisi i tij mbahet si të fortët në Kavaj. Një prej banorëve të zonës ka sjellë një dëshmi nga vrasja e dy fisht në Kavaj. Kan pasur Sherr Koti, nuk arritën me mbyll. Ai ishte me djalin përdore, ai malsori se s'ia di emrin se janë të ardhur. Dhe po bisedonin, i pam duke biseduar, kishte fëmijën përdore, ai me thik ushtri aty. Ky këtu, një katër plumba i dëgjova, mirë që nuk më kapi njëri mua. Motivet mbeten të paqarta, por paraprakisht dyshohet se ngjarja ka ardhur pas një konflikti të nisur 3 ditë më parë, e ndërsa dyshja ishin takuar për t'u sqaruar.